Në fakt, ministria është personi që filloi e para që të manipulon të shifrat e instatit, duhet kesh kuraj o jashtëzakonisht madhe. Në fakt, të nderuar zonja ministra, edhe në një lapsus mund bëhet kur flet. Në vënd të shtetit, mund thuash detit, po kështu si është bërë ke ju, është bërë deti kosë në fakt. Gabime mund këtë bërë për dëja plot, pa fund. Mund këtë bërë gjatë qeverisjes saj, po leje për të miratuar bugjetin e shtetin oligarkë si çmertis ka marë kur. Gënjeshtra, manipulime me shifrat e bugjetit, si që bënd ti kur siel bugjetin, parlamentin, komision, nuk ka bërë kur, as njëherë. Disa të vërteta, unë nuk bie në fakt në atë parodin të ndet krasimit me 2013-ën, vetëm harrove të thuash fjalimin e Milvës, e kishte Milva e mori Elisa, besoj të takon të ty radha për të thënë, por krahasimet me 2013-ën besoj që të mund t'i alësh dikujt tjetër që t'i bëj. Rritja ekonomike 8.5% është bërë vetëm si rezultati shpërndarjes parave të tërmetit për para zgjedhjeve. Di më shumë se kaq për të gënyer këtu paturpsisht. Ashtu si që di më shumë se kaq për të gënyer për blerjen e energjisë. Ashtu si që di të lexosh edhe deklaratën e fundit fondit ndërkombëtar, kur të thotë bordet janë shpikje, të cilat nuk duhet ekzistojnë në një ekonomi tregu. Ashtu si flet edhe kundër amnistisë fiskale që disa prej jush kanë dalë po mbrojnë muajt e fundit. Ashtu si flet edhe për reformat në sektorin e energjisë, po atë sektor që është bërë sot çorap prej shitjes blerjeve të energjisë, të cilat fatkeqësisht akoma nuk po hetohen. Duhet ke shumë kurajo, në fakt jashtëzakonisht kurajo, që mbas 9 vitesh në qeverisje, kur i ke rritur 3.2 miliard nga kërkesën fiskale, të thuash që ke rritur mbledhjen si përqindje produktit brendshëm bruto. Në qoftë se është rritur vetëm si rezultati rritjes së taksave, jo përmirësimit fiskal dhe administrimit fiskal. Duhet kuptosh në fakt që ta dish këtë. Nuk kupton. Ju lutem, fjalën e ka zonja Dhima, nuk ka replikë.